Më spandese Shqipëria është qifliku tënd. Për para të dheut, ti dhe 100 zotrinj si ty janë zero. U shjeti? Një shqiptar! Më 13 qershor të vitit 1920, studenti Avni Rustemi vrau në Paris politikanin Esad Pash Toptani. Ko më pas, njeriu që qëlloj bashkëdhetarin e vetë në zemër të Europës, u prit nat dhe si hero. Propaganda trumpetonte se duke i privuar jetën Esad Pash Toptanit, ai, Avni Rustemi, sapo kishte shpëtuar Shqipërinë dhe shqiptarët nga një e keqe e madhe. Esad Pasha ishte në Francë me qëllimin që të shiste Shqipërinë të huajve, por Avni Rustemi ja kishte hedhur në erë të gjitha planet. Filluar nga këto kohra, shqiptarët e kanë trajtuar vrasësin Avni si hero, ndërsa viktimën Esad si tradhtar të atdheut. Për habi, kjo tendencë e propagandës nuk humbi asgjë nga vlerat e saj edhe gjatë periudhës së komunizmit. Në vitin 1954, vet lideri absolut i komunistëve shqiptar, Enver Hoxha, ka preferuar të jetë i pranishëm në përurimin e bustit të Avni Rustemit në sheshin ku gjendet edhe sot. Bërë Shqipërin zonjë luftuan Haxhi Kamili, Qerqis Topulli, Temistokli Gërmenji, Bajram Curri, Avni Rustemi. Dhe nuk ishte si të ndodhte të ndryshe. Ideologjia komuniste, e aplikuar me përdhun në të gjitha fushat e shkencës, e kishte në stilin e vetë konceptimin dhe paraqitjen e historisë të mbushur vetëm me heronj dhe me tradhtar. Por a duhet të ndërtohet historia e një vendi duke i ndarë protagonistët në heronj dhe tradhtar? A është etike që historianët të mbajnë qëndrim ndaj personazheve që përbëjnë historinë e një kombi? Dhe në fund, a ka lidhje kjo tendencë jona, nisur nga historianët, me mosnjohjen e sakt të ngjarjeve dhe veprimtarisë së personazheve historike? Zbërthimi apo edhe zbardhja e historisë Esad Pash Toptanit dhe mëtej edhe zbardhja e historisë vrasësit të tij mund të shërbejnë për të riparuar një defekt të rënd të trashëguar. Erdhi këtu si një aparist politik, që ishit e ati që i jepte më shumë. A i goditi qeverin e liqë me dorës, mbështeti traktatin e fshetë Londrës që në coptonte, shiti Shkodrën. Në këtë film, të prodhuar gjatë periudhës komunizmit, në gojën e artistit që bën rolin e Avni Rustemit, mes të tjerave vjet një akuzë që thotë se Esad Pasha u ka shitur Shkodrën Malazezve në vitin 1913. Por çfarë thonë dokumentet dhe dëshmitë e kohës? Në fakt, figura e Esad Pashës shfaqet për herë të parë bashkë me historinë e rrethimit të Shkodrës nga Malazezët dhe Serbët në mes të nëntorit 1912, saktësisht në të njëjtën kohë që patriotët shqiptar me Ismail Qemalin do të shpallnin Shqipërinë shtet të pavarur. Për ngjarjen kanë shkruar një numër i konsiderueshëm autorësh, por askush aq hollësisht sa Gino Berri, një korrespondent lufte, njëkohësisht në punës në konsulatën italiane në Shkodër. Duke i parë ngjarjet me sytë vet, Gino Berri ka mbajtur shënim gjithçka ndodhi në Shkodër dhe rrethina përgjatë 6 muajve të rrethimit. Një ditar që menjëherë më pas është publikuar në Milano, por që për fat të keq në Shqip është përkthyer tmerrsisht vonë, vetëm në vitin 1998. Në nëntor të vitit 1912, Shkodra dhe rrethinat mbroheshin nga trupat të rregullta osmane, të drejtuara nga Hasan Riza Pasha, një nga oficerët më të zotë të ushtrisë, si dhe nga trupat rezerviste shqiptare, më të shumta në numër,
të komanduara nga Esad Pasha Toptani. Mbreti Nikolaj Mali të Zi kishte vendosur të pushtonte shkodrën kundër vullnetit të fuqive të mëdha dhe mëtejti vinte ato përpara një fakti të kryer. Por me gjithë rrethimin e plot, me gjithë superioritetin në trupa dhe armatime, me gjithë ndihmën e rreth 30.000 trupave serbe, malazezët dështojnë të pushtojnë qytetin. Në 3 muajt e para, trupat mbrojtëse komandohen nga oficeri elitar Hasan Riza Pasha. Pas vrasjes së tij, më 30 janar 1913, komanda i kalohet Esad Pasha Toptanit, i cili dëshmon të njëjtin guxim dhe kurajo. Ndërkohë që Esad Pasha vazhdonte të mbronte qytetin verior nën flamurin Osman, më 23 mars 1913, konferenca e Londrës kishte vendosur që shkodra të mbetej Shqipërisë, por malazezët këmbgulin në të tyren. Shifrat flasin për një nga përplasjet më të përgjakshme të kësaj periudhe të historisë ballkanike. Të dhënat zyrtare të palëve ndërluftuese janë kontradiktore, por në shkodër, për 6 muaj luftime, mund të jenë vrarë mes 10 deri 15.000 ushtarë nga të dyja palët. Ndërsa gjendjen në brendësi të qytetit të shkodrës e rrëfen më së miri këto pamje autentike. Janë fëmijë që ushqehen me lëvorën e drurve, shkatrime dhe kufoma. Eksaktësisht një muaj pas vendimit të fuqive të mëdha që thoshte se shkodra i përket shqiptarve, më 23 prill 1913, Esad Pasha Toptani vendos të dorëzojë qytetin. Ja si e përshkruan gazetari Gino Berri këtë ngjarje. Mbaroi, shkodra, ra, uria dhe mungesa e municioneve, dy alea të fuqishëm të malazezve që dorëzuan shkodrën. Është një dorëzim, por jo mundje. Është pikërisht ai çasti i përpikt, të cilin asgjë nuk vlente për ta vonuar. Në të vërtetë, manovrimet dhe tërheqjet e çdo lloji që përdori komanda në të kaluarën patën vetëm qëllimin për të fshehur afrimin e fundit, por nuk patën mundësi ta largojnë atë. Kur Valiu, javën e kaluar dërgoi kryetarin e shtat madhorisë së tij në shtabin malazez për të kërkuar dorëzimin, i kishte magazinat fare bosh dhe kryetari i bashkisë i pati komunikuar se deri atëherë kishin vdekur nga uria 380 qytetarë shkodran. Pra gazetari italian dëshmitari kësaj ngjarje thot se Esad Pasha nuk u mund, por u dorëzua, dhe kjo ndodhi për shkak se 20.000 trupat e tij nuk mund të luftonin asnjë ditë më tepër pa ushqim, ndërkohë që për shkak të kësaj situate, ushtria ishte në prag të dezertimit masiv. Në një intervistë për New York Times dhënë 2 muaj më pas, Esad Pasha do të diktonte këto fjalë: ishte e pamundur të vazhdonim rezistencën, jo më për një ditë, por as për disa orë. Vetëm uria arriti të fitojmë mbi ne, asgjë tjetër. Por edhe kushtet e dorëzimit ishin negociuar teje dinjitoze, askush nuk prekej, askush nga populli, qoftë musliman apo i krishterë. Askush nga të huajt që luftuan për krah osmanëve, nuk prekeshin as ushtarët osman, as ata shqiptarë, as spionët në dëm të malazezve, as plaçkat, dokumentet, armët, topat e të tjera. Madje në pikën 13, shkruhet se nëse do të ketë nevojë për ushqime për udhëtimin e trupave osmane në këtë rast, Mali i Zi, nëse do të ketë mundësi, do t'i dërgojë sasinë e nevojshme. Sipas gazetarit italian, në fund të kësaj historie ka një dialog interesant mes Esad Pashës edhe princit Danilo të Malit të Zi. Mund ta kuptoni, thot Esad, cila mund të jetë dhimbja ime në këtë çast. Kur dëgjon zërin e dashur të ushtarëve të mi të vrarë, të cilët po i le të prehen përjetësisht në tokë. Por, megjithatë, kam ngushëllim që jam mundur nga një armik guximtar, nga më heroikët që ekzistojnë. Ja edhe përgjigje e princit trashëgimtar të Malit të Zi, Danilo. Nuk ka përse të jeti dëshpëruar ai që e ka ndërgjegjen të qetë, se e ka kryer detyrën, dhe ju, general, e plotësuat atë.
Këtë po ju a them unë, që isha armiku më i egër juaj, por edhe admiruesi juaj. I kam admiruar shumë edhe oficerët dhe ushtarët tuaj. Juve ju mposhti blokada, uria, por jo armët tona. Por si u pasqyrua në mediat e huaja kjo ngjarje? Më 24 prill 1913, një ditë pas nënshkrimit të aktit të dorëzimit të Shkodrës, gazeta prestigjioze New York Times jep panoramën më të qartë të mundshme të asaj që kishte ndodhur. Nën titujt Rënja e Shkodrës alarmon Europën, triumfi malazez pas 7 muajsh rrethimi ngre vështirësitë të mëdha ndërkombëtare, Austria kërkon përdorimin e forcës. Gazetarët kanë raportuar se kryeministri britanik Asquith ka thënë se për rastin e Shkodrës do të arrihet sa më shpejt një zgjidhje e ndershme dhe paqësore. Ndërsa ministri jashtëm austro-hungarez Conti Berchold i ka dërguar një notë fuqive të mëdha, duke u kërkuar që të merren masa që të detyrohet forcërisht Mali i Zi të largohet nga Shkodra brenda 48 orëve. Mëtej në vetë të parë, ministri jashtëm austro-hungarez citohet të ketë thënë: "Këtu ndjeshmëria është shumë e lartë që krizës të jepet fund, dhe nëse fuqit nuk do të imponojnë vullnetin e tyre Malit të Zi, ata duhet të japin mandat Austrisë që ta bëj këtë." Në fund e njëta gazetë shton se në Rusi, lajmi i dorëzimit të Shkodrës është pritur me festime dhe ceremoni fetare. Gjithsesi, presioni i fuqive të mëdha i detyron malazezët ta lënë qytetin. Ata munden ta gëzojnë Shkodrën vetëm për 18 ditë, nga 25 prilli deri në 12 maj të vitit 1913. Ja çfarë shkruan mes të tjerash në Ditar, gazetari italian Gino Berri për këtë zhvillim të ri. Mbreti i Malit të Zi e ka kuptuar mirë se duhet pranuar thirrja e fuqive të mëdha dhe i ka thirrur trupat e tij nga Shkodra për t'u tërhequr. Por ushtarët, pas 7 muaj luftimesh, pasi kanë mbjell të vrarët e tyre në male e fusha dhe kanë gjyrosur me të kuq 3 lumenj, nuk janë nështruar akoma për të braktisur qytetin. Pikërisht atë që qe vazhdimisht objektiv i tragedisë së tyre këmbgulëse. Mbetur në vitin 1913, edhe pse dorëzimi i Shkodrës sapo kishte ndodhur, edhe pse pranë historive të sapo konsumuara dhe të njohura nga të gjithë, për Habi Esat Pasha Toptani është një personazh pozitiv. Pozitiv, edhe pse një shkrim i publikuar në gazetën amerikane New York Times më 10 qershor 1913 thotë se i gjendur në Durrës, ai vishet me uniform turke dhe mban një flamur turk, ndërkohë që rreth shtëpisë së tij valviten flamuj të shumtë shqiptar. I pyetur për ndonjë lidhje me qeverinë e Ismail Qemalit, ai përgjigjet: "Ju shikoni vetë që un jam një shef ushtarak, një specie ushtari. Si mund të prisni ju që un, një general turk, të mbaj marrëdhënie me qeverinë e Vlorës? Kjo sigurisht që nuk është e mundur." Në vazhdim, opinioni për Esat Pasha Toptanin është pozitiv. Historia thotë se 2 muaj më pas, në gusht 1913, ai është bashkuar qeverisë së Vlorës, ku është emëruar ministër i brendshëm nga Ismail Qemali. "Ai goditi qeverinë e liqshme të Vlorës, mbështeti traktatin e fshehtë të Londrës që na coptonte." Akuza e dytë ka lidhje pikërisht me largimin e Esat Toptanit nga qeveria e Vlorës. Këtu nuk ka ndonjë gjë të keqe. Gjithsesi, këto kohë të fundit, dalja në dritë e një ditari të Fejzi Alizotit, një tjetër ministri të qeverisë së Ismail Qemalit, e bën shumë të qartë vendimin e Esat Pashës për t'u larguar. Sipas Alizotit, kur ka nisur detyrën pranë qeverisë së Vlorës, ai ka vënë re se midis Esat Pashës, Mufid Beut dhe Ismail Beut mbretëronte një ftohtësi e cila vinte nga egoizmi. Mëtej Alizoti shkruan se për të shpëtuar nga intrigat, Isa Boletini, Sali Gjuka dhe Luigi Gurakuqi kishin vendosur që kur Esat Pasha të shëtiste në skelen me urë mbi det, ta shtynin dhe ta mbysnin. Dikush i kishte bindur se Esat Pasha nuk dinte të notonte. Pra Esat Pasha e ka pasur një arsye të fortë të largohej nga qeveria e Vlorës. Mëtej ai akuzohet se krijoi një qeveri paralele në Durrës, por askush nuk e thotë se këtë qeveri e ngriti në një territor të pushtuar nga serbët dhe malezezët,
të cilët i përzuri. Askush nuk e thotë se tashmë edhe ky territor u çlirua dhe nisi të qeverisej nga shqiptarët. Askush nuk e përmend se me qeverinë e tij u bashkuan edhe Dom Nikoll Kaçorri, zëvendës kryeministër i qeverisë së Florës, edhe Hasan Prishtina, dhe se u mbështet nga Faikonica e të tjera. Me mbritjen e Prinz Wilhelm Vidit, të emruar nga fuqitë më dha si mbreti i Shqipërisë, Esat Pasha ofroi i gjithë ndihmën dhe pushtetin e vet. Kjo është një nga faqet kryesore të gazetës Dielli, që botohej në Boston të Shteteve të Bashkuara. Jemi më 17 mars 1914, pra rreth një vit pas dorëzimit të Shkodrës. Por në titullin e këtij shkrimi, Esadi nuk quhet shitës i Shkodrës, ai konsiderohet si mbrojtës i saj. Më tej shkruhet se Esat Pasha, me qëllim bashkimin e të gjithë popullit shqiptar, është emëruar komandant fuqi plot i ushtrisë, dhe së shpejti do të niset të zaptoj Shqipërinë e Jugut, të mbetur në duart e grekëve. E pra në vitin 1914, Esat Pasha Toptani u rezulton shqiptarve jo vetëm si mbrojtës i Shkodrës, por edhe si shprese atë dheut. Por kundërshtarët e kanë akuzuar Esat Pashën edhe si minues të veprimtarisë së mbretit Vid dhe shkaktarin kryesor të largimit të tij. Çfarë thon faktet? Sërish kohët e fundit, fal studiuesës Flutura Açka, është zbuluar se përplasja e Esat Pashës me mbretin Vid është shkaktuar për shkak se oficerët holandezë të ngarkuar me organizimin e gjandarmërisë shqiptare ishin filogrek. Ata kishin lidhje me qeverinë e Athinës dhe atë të Vorjo e Pirit, të shpallur në 2 mars të vitit 1914 në Gjirokastër me kryeministër Gjorgji Zografin. Ata, pra holandezët, sipas dokumenteve të publikuara nga Açka, i kishin propozuar Zografit postin e guvernatorit të Gjirokastrës, duke penguar me të gjithë forcën nisjen e trupave shqiptare në drejtimin e Esat Pashës për dëbimin e grekëve nga jugu i Shqipërisë. Të njëjtët, pra ushtarakët holandez, arrin të ndajnë forcërisht Esat Pashën nga mbreti Vid, madje duke i vënë një top në derën e shtëpisë. E lejoj që në konferencën e paqes të vinin këshërët Shqipëris, edhe ishte kati të nashistët të gjithve. Pra në vazhdim Esat Pasha akuzohet edhe se e shiti Shqipërinë në konferencën e paqes, në një kohë që pavarësia dhe kufit e Shqipërisë ishin garantuar nga këta burra. Të ishte më i fuqishëm vall? Në 13 qershor të vitit 1920, Esat Pasha Toptani u vra në Paris. Ndërsa vrasës i Avni Rustemi, i rrahur nga populli, u prangos dhe u dërgua në gjyq. Në këtë libër të titulluar Plumba Politikës, historiani Kastriot Dervishi ka përmbledhur të gjitha të dhënat për ngjarjen, nisur nga dokumentet e hetimit të policisë për vrasjen, deri tek proces verbalet e seancave gjyqësore. Gjatë gjykimit Avni Rustemi është shprehur: e konsideroj Esat Pashën si autorin kryesor të mjerimit të vendit tim, dhe kam ushqyer ndaj tij një urrejtje të thellë. Megjithkëtë, kur erdha në Paris, nuk kisha kufar qëllimi për ta vrarë. Veprimi im ishte spontan, sepse më 13 qershor kam vajtur për të takuar një njeri të Esat Pashës, i turbulluar dhe duke qenë nën efektin e një shtytje të papërmbajtur, unë shtiva mbi të. Në fakt, po të gjykosh lëvizjen e Avni Rustemit nga Shqipëria në Itali dhe më pas në Francë, duket e qartë se ai ishte nisur me një qëllim të vetëm, të vriste Esat Pashën. Por vërtetimi i këtij versioni e mbyllte Avniu në Burg, pasi vrasja do të konsiderohej me paramendim. Është e habitshme se si shqiptarët e shoqatës Vatra, të njëjtët që në vitin 1914, në faqet e gazetës së tyre Dielli, e konsideronin Esat Pashën si mbrojtës të Shkodrës dhe shumë popullor mes shqiptarve, mbledhin dhe paguajnë $5,000 për avokatin Anatol de Monze të Avni Rustemit. Alibia Avni Rustemit në gjyq se e kishte vrarë Esat Pashën në gjak nxehtësie sipër dhe pa paramendim, fiton, dhe pas 6 muajsh
ai rikthehet triumfues në Atdhe. Por përse u vra Esat Pasha, i cili kishte mundur të kryesonte një qeveri shqiptare gjatë luftës së parë botërore, madje kishte mundur të rreshtonte Shqipërinë me fituesit e luftës. Gjithçka kishte lidhje me luftën për pushtet. Në janar të vitit 1920, Kongresi i Lushnjës kishte nxjerrë një qeveri të re shqiptarësh. I gjendur në Francë, Esat Pasha i kishte njohur vendimet e Kongresit dhe priste që edhe ai të bëjë pjesë e qeverisë së re. Ai gëzonte mbështetje të konsiderueshme në disa treva të Shqipërisë së Mesme dhe mendonte se i takonte përfaqësimi. Por me zgjedhjen e qeverisë, ai e pa veten jashtë loje. Me qëllimin që pushtetarët e rinj të ndronin mendje, ai gjen si zgjidhje organizimin e mbështetësve të vet. Kështu, Osman Bali, një mik i vjetër i Esatit, grumbullon esatistët dhe nis një protest që e ve qeverinë e Tiranës në pozitë të vështirë. Ose duhet të përfillte Esatin, ose të shtypte protestën. Në pamundësi për të shtypur protestën, vendoset të dërgohet një delegacion në Paris për të takuar Esatin. Por më pas ndërrohet mendje. Marrëveshja me Esatin dhe pjesëmarrja e tij në qeveri duket u dëmtonte pushtetin një pjesë të mirë të anëtarëve të qeverisë, kështu që në Paris, në vend të delegacionit, u dërgua Avni Rustemi. Vite më pas, dëshmitar të ndryshëm kanë pohuar se Avni Rustemi ishte paguar nga Aqif Pasha Elbasani, një nga anëtarët e Këshillit të Lartë të Regjencës të zgjedhur në Kongresin e Lushnjës, ndërsa çekun me para nga fondet e Këshillit të Lartë e kishte mbushur financieri Ali Aslani. Në njëjtin version e kishte pranuar gjatë marrjes në pyetje nga komunistët më 1953-shin në Burgun e Tiranës edhe Xhemal Naipi, kryetari i parë i Parlamentit Shqiptar. Tashmë është provuar se Esat Pasha Toptani është vrarë vetëm për shkak të konkurrencës politike. Duket me njëherë pas vrasjes së tij, ka nisur të ushqehet një fushat propagandistike për të nxjerrë personalitetin e Esat Pashës. Një fushat për të cilën mund të thuhet se ja ka mbërritur plotësisht qëllimit, duke e përbaltur figurën politike të tij në mënyrën më shembullore. Sigurisht që shumë kujt duhet të bëj përshtypje që në Shkodër ngrihet një monument për mbrojtësin otoman të qytetit Hasan Riza Pashën, ndërkohë që askush nuk guxon që të përkujtojë Esat Pasha Toptanin, meritat e të cilit për mbrojtjen e Shkodrës të paktën nuk bien asnjë grim më poshtë. Për shkak të kësaj balte, Esat Pasha Toptani ndëshkohet nga shqiptarët edhe përmes një historie me shumë gjasa të pastudiuar, të paragjykuar apo të shtrembëruar. Par nga një tjetër këndvështrim, Esat Pasha Toptani vërtet nuk shfaqet si ndonjë atdhetar brillant. Ai ka pasur marrëdhënie dhe në momente të ndryshme ka qenë një aleat i serbëve, të cilët kishin pretendime territoriale ndaj Shqipërisë. Por askush deri tani nuk di të thotë se çfarë dëmesh reale u shkaktoi kjo aleancë shqiptarëve. Është provuar se në këto kohra, shumica e atyre liderve shqiptar që ne sot i njohim si patriot, kishin lidhje apo ishin aleat të shteteve fqinje apo fuqive të ndryshme europiane. Kishte filo italian, filo grek, filo serb, filo austriak dhe kështu me radhë, një sëmundje e vjetër e shqiptarve e mbajtur gjallë dhe e mbërritur deri në kohët moderne. Por se akti i ekzekutimit të Esat Pasha Toptanit për shkak të konkurrencës politike, shënoi nisjen e rrugtimit të një precedenti nga më negativët në historinë e Shqipërisë. Qysh nga kjo kohë, vrasjet politike nisën të gjykoheshin si zgjidhje të shpejta të problemeve të politikës dhe pushtetit.